Megjithatë, pavarësisht sa ne jemi të përgatitur. Do flasim edhe për përgatitjen për raste të tilla që sigurisht ne duhet ta parashikojmë pavarësisht se ajo nuk mund të parashikohet se kur mund të ndodhë. Po duke ndenjur tek situata e sotme, ky kalimi në këtë formën manuale të ringritjes së sistemeve, nëse e kam kuptuar mirë, ishte i vështirë dhe është i vështirë dhe a është ky një plan apo një operacion i parashikuar më parë nga operatorët që e njohin teknologjinë e informacionit dhe e din që kjo që ndodhi sot mund të ndodhë një ditë, apo u trajnuan aty për aty? Mund të them diçka, që në situatën e kibernetike, teknologjike, cilën ne jemi, ne ndërtojmë ato që quhen playbook-e ose skenare, dhe skenaret janë alternativa, zgjidhje në rastin kur kompensuese, në rastin kur ti je përballë një situate ku shërbimi jot është ndërprerë. Dhe për këtë ne punojmë në mënyrë të vazhdueshme. Ne kemi tre kampionë bote, nuk e di, besoj e dini, dy janë nga autoriteti kombëtar dhe një nga agjencia kombëtare e sigurisë informacionit, pra tre kampionë bote nga AKSK-ja, autoriteti kombëtar e sigurisë dhe AKSH-i, cilët kanë fituar pra çmimin e parë mbi 108 shtete për pikërisht sepse kanë aftësi në gjenerimin e këtyre skenarëve. I kemi tanët, janë shqiptarë dhe i kemi brenda këtyre strukturave. Janë tanët. E kuptoj. Ja. Patjetër, në fund të prillit, tre ekspertët tanë të AKSH-it dhe të Autoritetit Kombëtar të Sigurisë Kibernetike fituan nga 108 shtetet botës, mungonin edhe në dy shtete, Izraeli dhe Kina, të tjerat ishin dhe nivel të cyber global, pra në nivelin e atyre që janë qendra kombëtare kibernetike të gjithë shteteve, u bë një konkurs barë botëror dhe ne dolëm të parë në botë. Dhe kjo u bë madje edhe, nuk e di në televizionin tuaj nëse është dhënë si lajm, po ne u mbuqëm që ta japim dhe transmetonim në shumë televizione. Tani merr tjetër vlerë në një situatë të tillë. Absolutisht. Por sigurisht ne kemi një grup shumë të mirë dhe punojmë në mënyrë të vazhdueshme, trajnojmë të gjithë operatorët ekonomik të vendit. Aktualisht 156 institucione në Shqipëri me ekspertët e tyre janë trajnuar në mënyrë të vazhdueshme nga Autoriteti Kombëtar i Sigurisë Kibernetike, nga ky grup që thash. E kuptoj. Dhe përveç saj, ne kemi planin të zgjeruar për të përfshirë edhe universitetet dhe për këtë kemi punuar edhe me universitetet për të krijuar atë që quhet marrjen e krimit ose thithjen e talenteve.